Një qendër e re arkeologjike I shtohet të trashëgimisë së pasur kulturore dhe arkeologjike të zonës së Korçës. Kërkimet e fundit të ekipit shqiptar-francez kanë nxjerrë në dritë dëshmitë e para arkeologjike të një vend banimi kodrinor mbi fshatin Braç, që njihet nga vendasit me emrin Kalaja e Braçit. Si vjet kemi zbuluar një mur rrethues I cili rrethon taracën e sipërme të sitit dhe me pak fjalë kemi të bëjmë me një sit më kompleks se sa që mendonim në fillim. Dhe do thosha pa diskutim, do na jap të dhëna të rëndësishme mbi fazën më të hershme të përdorimit të tij të vendosjes së komunitetit të periudhës së hekurit në një komunitet I besojmë të vogël në këtë majë kodrinore. Kërkimet kanë zbuluar gjurmë arkitekturore të periudhave të ndryshme, tregues të banimit të vazhdueshëm në këtë vend të gjatë periudhës së hekurit dhe asaj lire, rreth 2800 vjet më parë. Që në vitin e parë kuptuam që kishim bënim me një strukturë, ndryshe mendonim që mund kishim bënim dhe me një varezë. Nga gërmimet kemi kuptuar që vend banimi ka filluar të përdoret që në periudhën e hekurit, parafërsisht rreth shekullit të 8 para erës sonë, dhe shpërdorur në vazhdimsi deri në periudhën qytetare ilire. Studiuesit e angazhuar në projekt do të sjellin të dhëna nga aspektet e ndryshme të jetës së komunitetit të vendosur në këtë vend banim, i cili ofron një tjetër potencial turistik për rajonin e Korçës e më gjerë.